Kamerat e siguris kanë fiksuar momentin kur njëri prej grabitësve i veshur me të zeza dhe me kapele për të fshehur fytyren, dëmton mjetin e vëshgimit që më pas të veproj i qetë për vjedhjën e sendeve me vlerë, brënda një prej vilave në zonën e bregdetit në himarë. Në këto pamje, grabitësit shfaqen teksa lëvizin së bashku në oborë dhe më pas arrin të hynë brenda, Nga ty dalin me duart plot, kërësisht me shumë monetare. Pasi i kryen grebitjen me arme dhun, ata lërgohen me këtë makin smart edhe kjo e filmuar për mes kamerave të sigurisë. Në këtë mënyrë, tre personat kryen një seri vjedhjesh në disa qytetet e vendit, kërësisht në sezon veror në bregdet. Dy prej tyre u arrestuan dhe një tjetër u shpal në kërkim nga policia për vjedhje me dhun të tre vilave, gjatë viti 2022 në Himar, Borsh dhe Dërmi, tashmë të dokumentuara, por edhe rastet e tjera të cilat po verifikohen. Të arrestuarit janë Silver Koqi, 31 vjeqë dhe Spartak Gega, 22 vjeqë, dërsa Armando Pasta, 33 vjeqë kërgohet nga blut të tre dursi. Ata rezultojnë me aktivitet të theksuar kriminal brenda dhe ashtë vendit dhe pohetohen si autor edhe të disa vjedhjeve të tjera në vila kërësish në zona bregdetare. Por, si policia arriti në gjurëmë të hajtutëve, mëngjesin e 22 korikut, blut e imarës u njëftuan për vjedhin e dy vilave, në një kompleks banesash dhe tentative në grepitjes së një tjetre në fërsit të kti kompleksi. Gjatetimeve rezultoi se ata ishin autore dhe të vjedhjeve në datat 11 dhe 21 gusht 2022 të një vile në Himar, të sendeve me vlerë dhe shumave monetare në një hotel në Borsh dhe sendeve me vlerë dhe të parave në një vile në Dhërmi. Në ditët e fundit ata dyshohet se si janë autor të vjedhje së një vile në golem të kavajës ku morën shumat të konsideruashme në euro, pound, dolar dhe lek. Tre të dyshuarit, para se të vidhin me dhun me armë vilat, kishin një praktik pëthuese po të njëjt në të gjitha rastet, e cila bindi policin për lidhin e njareve me njëra tjetrën. Shkatronin kamerat e siguris për para krimit, me qëllim që të mos identifikohen. Në cilësin e provës materiale u sekuestruan 3.180 euro, 100 frag nga zvicerane, 120 dolar, 110 pound, 10.000 lektërin, një automjet tip smart, 3 celular dhe veshet e përdorur nga autorët gjatë vjedhjeve.